Gjallja e Krishtit na ofron shpresë dhe pamase. Kjo shpresë buron nga lajmi i gëzuar se u mund vdekja, armiku i paepur i njeriut. E mundi Krishti. Gjallja forçon shpresën për të përballur me çdo energji vdekje prurëse që na mundon. Forçon shpresën se do të boshtem përfundimisht padetësia, shmira, korupcioni, gjenjeshtra dhe arroganca që e vrasin pakjen duke e quar shokerin në dekadancën. Gjithashtu, shpresa paskale në jep fuki dhe në siguron se me anë të drejtimit të Krishtit do të gjenten taljet shpëtimtare nga rrugët e shumë lojtë pa krye, politike, kishtare, sociale që na mundojnë. Krishti ungjall, vlezër dhe motra, shpresa paskale dhe të drejtoje jetën tonë.